Mirë se erdhët, mirë se erdhët në një tjetër episod të Kur Gjiroj një film. Në pjesën e parathënies duhet ju falenderoj të gjithë ju që keni ndjekur këtë program, këtë prodhim që për herë të parë në historinë e Radio Televizionit Publik Shqiptar prodhohet, përgatitet, transmetohet për pjesën e dytë të mbrëmjes, atë që amerikanët e quajnë late night show. Edhe ne po bëjmë të late night show si eksperiment që është deri tani shumë i suksesshëm. Duhet ju falenderoj edhe për gjithë vëmendjen që treguat për episodin e shkuar, atë ku u përpoqëm të pasqyronim, të trajtonim një pjesë të vogël të anës profesionale të karrierës të nderit, nderi i kombit Mirushka Bashi. Faleminderit të gjithëve për gjithë mesazhet tuaja, faleminderit të gjithëve për ndjekjen që pati ky program. Sot kthehemi në originalitet, të themi. Kthehemi në mënyrën tonë zakonshme të programit, kemi një tjetër film gjatë gjithë mbrëmjes, gjatë gjithë këtij episodi trajtojmë atë. Është një film që del pak nga kornizat sepse ka një sër tematika që trajtohen që jo shpesh i kemi hasur në filmat e asaj periudhe të kinostudios. Ka më shumë pjesë sociale se pjesë politike. Do të ndiqni, do të kemi tre personazhe kyçe në program sot të ftuar që kanë qenë pjesë shumë rëndësishme e realizimit të këtij filmi, po përpara se t'ju zbuloj të gjitha këto, sigla. Si gjithmonë, një falënderim i madh, shumë i madh shkon për orkestrën e Kur Gjiroj, një film që me duar dhe mendje dhe talentin e madh na rrjedhson kolonat zanore të filmave shqiptar. Faleminderit Lambert Maestro, faleminderit Djan Vendej, faleminderit dhe zonjave këtej, pjesë e Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Publik Shqiptar. Nderi i kombit është. A çaklesi e mirë. Jemi në vitin 1980. Dhe filmi sotëm nuk lidhet shumë me realitetin politik të kohës, po lidhet shumë me realitetin social të kohës. Pra, me marrëdhëniet e njerëzve njëri me tjetrin, pa u detyrimisht qenë të prekur nga politika. Me regji të Viktor Gjikës, Duart Rokidhi. Dhe me skenar të Bashkim Hoxhës, sot në Kur Gjiroj një film, është mbrëmja radha e në çdo stin. Dhe i ftuari për sot, i pari nga tre, është një figurë që vetëm nëse do rreshtoja, do përmendja gjithë titujt e librave që ka shkruar, titujt e skenarëve të filmeve që ka shkruar, çmimet që ka marrë ndër vite, do më duaj më shumë se gjysma e kohës që kam dispozicion. Kështu që nuk do të bëj gjithë këtë punë. Që në vitin 1997 duhet thënë është në shërbim të popullit çdo mëngjes. Po çdo mëngjes. Dhe kam kënaqësi të madhe t'ju prezantoj me mjeshtrinë e madh, njëkohësisht dhe skenaristin e në çdo stin, Bashkim Hoxha. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Nuk ditë të them kënaqësinë që për Duart Rokidhi. E tash do atmosferën e bëni se jeni ju, pa jemi ne, thanë ata. Është shumë kënaqësi bashkim që ky program dhe ky institucion mua më lejon her pas here ose më saktë çdo javë që të kem këtë nder të madh që të takoj figura që aq shumë i kanë dhënë artit në Shqipëri dhe në rastin specifik kinematografisë. Po jo vetëm. Sot jemi për në çdo stin, që është një nga 7, 8, 12, ku diun, skenaret që ke shkruar. Çfarë vendizën në 5 më të mirët e tu në çdo stin, nëse do bënim një renditje të përafërt? Po, në çdo stin është puna ime e parë profesionale, e plot. Te ishe edhe shumë i ri kur e ke shkruar. Kam qenë 22 vjeç kur kam filluar të shkruar, po. Kam qenë 22 vjeç, në atë kohë në teatrin kombëtar, atëherë quhej Teatri Popullor, ishte vënë një drama ime, Vërshime pranverore, që e kishte shkruar 20 vjeç. Po 14 vjeç kur fillove gjimnazin çfarë bëre? Jo 14 vjeç dhëndër. Atë mirë, jo 14 vjeç dhëndër. Mirë, dakor. Dhe Viktor Gjika më propozoi që të bënim pas suksesit që pati në Teatr Popullor, ajo dramë që ishte po me temë rinore. Viktor Gjika më propozoi që të bënim një skenar që ai
kishte kohë që donte të bënte një film për të rinjt. Dhe dëshira e tij ishte që ti merrte të gjithë aktorët nga Akademia e Arteve, ndoshta një kurs aktorësh dhe të studentësh që ishin për aktor. Dhe pas kishte ndonjë ide të plot fillimisht. Pa, kishte vetëm ide, le të themi, të formës. Kështu që një dy vjet u përpolitën me njëri tjetrin, duke gjetur një temë, duke rrëzuar, duke gjetur një temë tjetër. Ndërkohë Viktori kishte edhe një dëshirë tjetër të brendshme të tij, që donte të përballte emocionet e sportit me emocionet e artit. Dhe kështu dal nga dal, duke ndjekur ato vizionet e tij, duhet të them që ka qenë fat i madh, ka qenë një shkollë vërtet puna me Viktor Gjikën, sepse ka qenë një mjeshtër i madh i kinematografisë tonë, një mjeshtër i vërtet. Gjetëm subjektin dal nga dal, një e bëm violoncellist, një e bëm volejbolliste, filluam të ndiqnim koncertet e violoncellistëve. Që të përditësoheshin dhe ju të... Dhe problematikat që kishte në sfond një violoncellist në jetën e tij. Filluam të ndiqnim edhe ekipin e Dinamos, ka qenë atëherë ekip shumë në formë i volejbollit. Edhe madje kemi shkuar edhe në qytete të ndryshme, në Shkodër, në Korçë, ndiqnim ndeshjet e... Duke ndjekur ekipin e Dinamos. Me trajnerin Kreshnik Tartari. Ishte Kreshnik Tartari. Shikojmë çfarë kishte edhe në sfond të jetës së një volejbolliste. Më lejo mua të kërkoj një duar të gjitha për Kreshnik Tartarin. Një nga mjeshtrat e mëdhenj të sportit në Shqipëri, që aq shumë edhe i ka dhënë. Ka qenë konsulent më pas dhe në xhirimin e filmit në çdo stin. Ka qenë shumë pranë xhirimit të atij filmi. Dhe kështu pak a shumë filloi të krijojë subjekti, ndërkohë unë i propozova pastaj personazhin e Lekës, i cili do të krijonte tre këngëshin tradicional, ai, ajo dhe ai. Dhe ai tjetri, se duhet. Dhe kështu dal nga dal filloi dhe u bë variant i parë i skenarit. Do të thonë, dy vite me zotin Gjika, punë thuajse e përditshme për të gjetur në fillim. Ne kemi filluar në 78-ën, në 80-ën është shfaqur filmi. Pra, dy vite të plota i rimar me... Dhe mi marë me këtë temë. Fillimisht, kur e punuam, pase ishte me titullin provizor Njyra Tetori, se Viktori prap ishte i fiksuar, donte ta xhironte në Vjesht, pa tjetër, dhe kishte pikërisht këtë rrugën e Radio Tiranës, parasysh, që në Vjesht bëj shumë e bukur. Ka gjethet që skuqeshin edhe pastaj. Pastaj, ajo Njyra Tetori, filmi nuk u xhirua në Tetori, u xhirua në një kohë tjetër, kështu që gjetëm një titull tjetër, se si ishte Tetori gjithë filmi, edhe doli në çdo stin. Mirë që nuk e bët në çdo rrugë, se pastaj do ishte... Në çdo rrugë dhe në çdo qytet më të bënim. Mirë, a patë zë si skenarist në përzgjedhjen e aktorëve? Apo qëndroi jo ideja e zotit Gjika bashkim që do marrë të grupin e... Shiko, puna e skenaristit mbaron me miratimin e skenarit dhe pastaj fillon puna e regjizorit me komponentët e tjerë për të bërë skenarin tekniko-regjizorial dhe xhirimin e filmit. Dhe skenaristi që bën skenarin nuk ka shumë punë, përveç se kur lind nevoja ndonjëherë për ndonjë ndryshim të mundshëm. Për shembull, gjatë pasi Viktor Gjika vendosi që rolin kryesor do ta kishte Anisa Markarian, ne mësuam që Anisa Markarian dinte të jepte patinave. Atëherë ndërtuam një episod me patina. Episodi që pastaj rrëzohet Bini Mami. Po ndërtuam një episod me patinat, një dialog e transferuam atje. Domethënë për gjëra të tilla ndërhyn skenaristi më pas. Është regjizori pastaj që me komponentët e tjerë realizon filmin. Është ai është autori i vërtet i filmit. Në kohën e të diskutojmë edhe këtë dhe pastaj kemi pak reklam se duhet të japim pak zë edhe programet tjera të RSH-s edhe mbështetësve tan. Normal. Të programit. Në kohën e xhirimit dhe pastaj edhe kur ky film doli. Unë di, me të thënë e kam, kërkoj ndjes, se vetë nuk isha lindur ende në 1980, që pati një diskutim se për kë ishte shkruar skenari. Po përgjithsisht janë ato, i kanë aktorët. Aktorët kur gjejnë veten tek një personazh, kujtojnë se është shkruar pikërisht për atë. Ndodh kjo, është edhe një iluzion që kanë aktorët përgjithsisht. Por ne, kur kemi shkruar, kemi ndjekur, si shtash, kemi ndjekur... Ekipin e volejbollit. Dhe violoncellistët, nuk kemi ndjekur aktorët për të krijuar personazhin. Pas ju krijuar personazhin, pastaj regjizori kërkon, gjen pastaj se cili nga aktorët i shkon më mirë atij roli. Por
një gjë është e vërtet. Ai që është gjetur me shikim të parë nga regjizori është Adrian Cerga. Adrian Cerga. Tash Adrian Cerga se si çdo skenarist i mirë, edhe zoti Hoxha hedh dy kunja edhe pastaj nuk do të tregoj gjithë finalin. Le të themi që do kemi të bëjmë sot edhe me Ardian Cergën, po kaq po e tregoj për momentin. Mirë, jemi me në çdo stin, kemi një hapësirë shkurtër reklame, do kthehemi prapë me Bashkim Hoxhën në studio, që do na flasë për gjithë sekretet dhe gjithë prapë skenat e shkrimit të skenarit të këtij filmi. Reklame kthehemi pas pak. Pas reklamave na kur xhiroj një film. Po flasim për në çdo stin dhe në studio kemi Bashkim Hoxhën skenaristin, bashk skenaristin, sepse gjithë procesi i skenarit u punua bashkë me Viktor Gjikën. Ka duke qenë se punohet bashkë sigurisht vlerat dhe jo vetëm punuam, por edhe gjithë hulumtimin, të gjithë ECJ-ket, të gjithë ato edhe sikletet që ka miratimi i skenarit kaluam të dy bashkë. Si ishte pak problematik skenari? Ishte problematik në kuptimin që dilte një çik jashtë atyre skemave që zakonisht nuk ishte film pa i sekretar partie. Në qoftë se do të kishte një konflikt, ai do ishte sepse dikush transferohet në fshat dhe ajo nuk e ndjek nga pas.
ose gjërat të tjera, dikush është një feje tjetër, një feje tjetër, se nga këto problemet. Kurse ai zgjidhja vjen nga partia në fund, po sigurisht, ose edhe nga kolektivi, shpesh edhe nga kolektivi, mund të kishte edhe një fletrufe në mes, por ky ishte një film që ne menduam të bëjmë një film thjesht për botën rinore, pa këto ndotjet sociale, po t'i quajmë kështu, këto ndërhyrjet që që bëshin në art në atë kohë nëpërmjet skematizimit dhe ngurtësimit të parimeve të ngurta që funksiononin. Ka një pjesë e rëndësishme filmi, në gjykimin tim, i dashur zoti Hoxha, që jo shumë shpesh është përdorur. Është ajo që në jargonin teknik quhet voiceover. Pra zëri sipër figurës, jo i shqiptuar nga personazhi. Ndjekim këtë pjesën dhe pastaj kthehemi në studio. Do pritje dhe ankthi të gjatë. 100 herë më të dashuruar, ti me atë dhe i me ty. Këto janë materiale, pra ky mendimi, këto poezit që recitohen me mendje të themi nga aktorët, janë materiale të Kadares, të Dritura Gollit, të Natasha Lakos, të Gjevajus Pahiu, të Fatos Sarapit, janë të poetve tanë më të mirë, të cilat kanë pikërisht të ndjesin rinore dhe dashurin në të gjithë boshtin e tyre. Dhe ne i përdorim ato për të zëvënsuar monologët e personazheve, edhe për atë që thash pak më parë, për të eliminuar pikërisht ato ngarkesat artificiale sociale, dhe për të futur më shumë, për të trajtuar këtë si një film të një bote të brendshme të personazheve. Dhe pikërisht më mirë se sa poezia, këtë nuk mund ta shprehte në një gjë tjetër. Tjetër mund ta bënte patjetër. Po ndërkohë me probleme me skenarin. Kur u paraqit skenarin në Këshillin Artistik, sigurisht njerëzit ishin mësuar dhe Këshilli Artistik. Po, se janë këto filtrat që duhen kaluar, po. Detyrimisht në Këshillin Artistik filmi kaloi në shkoj hyri në fazën e parë për të diskutuar dhe të gjithë filluan të kërkonin ku është trekëndshi revolucionar i shkollës tonë, mësim, punë, kalitje. Ne u detyruam pastaj disa dialog të spostonim në minier, disa dialog i futëm në zbor. Se u detyruan që dialogjet i bëjnë në minierën e valiasit? Ato janë të fazës së dytë. Jo, ajo ishte zgjidhja që dhamë ne për të dhënë trekëndshi revolucionar, mësim, punë, kalitje. Se duhej dhe zbori pastaj. Disa parime shumë të ngurta që ti kërkonin me çdo kusht. Ato pikërisht janë pjesa indoktrinuar atij filmi. Në të njëjtën kohë, kishte edhe vërejtje absurde, të cilat na krijoi një personazh shumë të bukur. Personazhin e Fotaqit. Në variantën e parë, personazhi Fotaqit nuk ishte. Nuk ekziston dhe fare. Jo, në variantin e dytë që ne paraqitëm, Fotaqi thot ato vërejtje që na thoshte Këshilli Artistik dhe bëhet që sharhak për publikun. Ne guxuam ta bënim këtë sepse Viktor Gjika ishte një personalitet dhe unë mbrohesha pas tij, por ne këtë zgjidhje i dham dhe na dha një personazh që zakonisht interesant, i cili krijoi mjaft humor në film. Nëse nuk e mbani mend, nuk besoj se nuk e mbani mend. Po nëse nuk mbani mend batuat e Fotaqit, ndiqim batuat e Fotaqit edhe kthehemi në studio. Ma tregosh Fotaqit. Kjo është më saktë. Që të dy jeni tregon çat njësh. Rast i parë. Fantastik. Fantastik. Se unë e dija që do më thoshte në bashkimin që kishim këtë problem, da e kishim bërgati këtë material. Me Fotaqin. Po, sepse është në anekdotat më të bukura që lidhe me këtë film. Dhe të gjithë fjalët që thotë e ishin fjalët që ju... Jo të gjitha, pasaj u kryua si personazh i plot, dhe për shumë nga ato batutat që thotë e i, asë një Dante, asë një Molieri, e nga këto të tjerët, janë vrejtje të Këshillit Artistik që në kërkoni ne një rini të kulturuar, një rini që duhet të demonstronë dhe kulturë, duhet të ishte dhe të mos ta kishte mendjen të dashuria, po ta kishte mendjen të mësimi më shumë se të dashuria. Të gjitha këto ne i zgjidhëm në një mënyrë të tillë dhe kjo na dha një sukses mjaft të madh në publik. Po jo, duke se. Po mirë. Atë është për të thënë rrofshi këto vërejtje. Tani jam kurioz unë, mbasi u shfaq filmi. Po. Këta njerëz që ju kishin bërë këto vërejtje dhe pan këto vërejtje të jetësuara te personazhi Fotaqit, e mbanin mend çfarë ju kishin thënë? Nuk e di, po edhe kur u shfaq filmi, mbaj mend që filmi është shfaqur para një majit, në atë kohë të gjithë filmat shkonin në blok.
për tu ekranizuar. Që shfaqeshin njëra atje, pastaj vinte lajmi nëse filmi do të shfaqej, pëlqej apo nuk pëlqej. Dhe ka qëlluar një maj, dhe një nga ato vajzat që i dha lule Enver Hoxhës në tribunat të ditë, ishte studente e gjeologjikut. Dhe Enver Hoxha i pyeti ata dy studentët që i dhanë lule, i tha, ka një film për rinin, kishe dal filmi në ndërkohë. I tha, si ju duket, i tha, se jo pyeti në që fakulteti je. Kur i tha e gjeologji, i tha, kam parë një film, tha, po i tha, si ju duket film. Po se me një si tha, i mirë, tha, na pëlqeu. Jo, dhe mua më pëlqeu, tha, i dhe kaloi filmi. Edhe aty u qetësua, jo? Të gjitha ta i haruan vreti që kishim parë. Edhe aty u qetësua, dhe tha, mirë, nuk do në internoj njëri nga 10 vjetë për filmin që bëm. Kthem pak, vetëm pak, tek pjesa që ndoqëm herët. Kjo, përfshirja e gjithë këtyre poetëve tanë shumë të mëdhenjë. Poetëve, poeteshave tonë shumë të mëdhenjë. A e ndihmojnë një skenarist të ri 22 vjeçar, apo e vënë në shumë sigurisht. Shumë pozitë, se që do të ndodhë krahasimisht? E ndihmojnë sepse rrisin stekën e pretendimit. Dhe të bëjnë që të kërkosh më shumë nga vetë. Duke ditur që monologu do të ishte një nga poezitë tona më të mira, dhe të zonë një, po them të Natasha Lakos, poezia emblematike, 30 qindar ka për të ardhur të ty, 20 qindar ka për të folur me ty, sigur milionat më jepni zdo ndaheshe nga ty, dhe më të është një ndër poezit më të bukra të poezit Shqipe të dashuris. Duke pasur këtë pra, krimtarin më të mirë, si monolog të personazheve, ose në sfond të personazheve, atë duhet kërkoja edhe vetë që edhe personazhet të kishin një botë aq të pasur sa të mund të shprehnin këto gjëra, ose sa të mund të ndjenin këto gjëra. Dhe kjo më shumë se sa vërtet është më e lodhshme, se të krijon vështirësinë, se duhet bësh lidhje midis. Në tjetër të duke rritur stekën, të rrit pretendimin, të rrit mundimin për të shkuar në lartësi më të madhe dhe kam përshtypjen që më kanë ndihmuar më shumë se sa më kanë penguar. Dhe ne jemi shumë falenderues për ata dhe për punën që ke bërë dhe që kanë ndihmuar. Po mirë, gjithë të personazhe u pasuruan kështu. Po Fotaqi? Fotaqi më pëlqen shumë, është personazh fantastik. Po Fotaqi e krijuam me ata ishin me poezi, këta ishin me prozë dhe këshillje artistike. Me dogma, po. me dogmën. Në gjuhën teknike, Fotaqi është ajo që quhet lehtësimi komik, pra comic relief. Domethënë një rol që del pak nga kjo linja që po ndiqet në film. U referove diku Bashkimi i Dashur në momentin që e shkrove, kishe një shëmbull në mendje? Jo, më shumë kisha një domosdoshmëri se e kërkonin në fakt një personazh të tillë, por nuk e kishim aq të konkretizuar sa pas variantit të parë. Kur doli variantin e dytë pastaj, ai na ndryshoi strukturën, sepse sigurisht donte momentet e veta në strukturën dramaturgjike. Por e vërteta është që Fotaqi dhe secili prej tyre ishin pjesë atyre realiteteve të cilat ne kishim prekur. Realitetet e të rinjve, bota e të rinjve e kishte të gjitha ngjyrat. Kishte edhe ngjyrën e dramës, po ta quajmë kështu, të lirizmit, kishte edhe komicitetin. Dhe ishte pjesë e realitetit, domethënë vjen na erdhi në mënyrë të natyrshme pastaj si pjesë e realitetit kur arritëm ta finalizojmë. Sepse ishte një gjë e prekur nga të gjithë ju dhe ishte edhe më. Dhe prandaj ka pasur shumë sukses personazhi. Mirë. E preke pak më herët. Nuk i shpëtoje dot politikës. Po sigurisht. Se në të kundërt nuk do të kishin bërë filmin e parë. Jo, nuk ta provoni skenarin. Po patjetër. Edhe nuk do të bëj filmi. Ka një pjesë që është trajtuar në mënyrë shumë interesante, që është kjo në film. E po ç'ti bësh për teoritë e tensionit merr kuptim edhe shalçimi? Ku i gjetët këta të huajt, more, të internacionale socialiste? Në qytetit studenti. Ishin aty? Ishin marxist-leninist, ishin këta zezak të Kongos që kishin ardhur, ja, ishin student. Po ta dinin Shqip, vërtet? Po ishin student real që studionin në qytetit studenti. Dhe i gjetën në mensën e qytetit studenti. A thjesht shkuat aty? Jo, kur kërkonim që të gjenim jetën e studentve, sa më të prekshme, pam që kishin dhe këta, ishin dhe këta pjesë e këti realitet. Të
ishin në qyteti studenti dhe i gjetëm i moment atje thjesht relaksues për filmin, duke i futur në sfond të takimit të personazheve njëri tjetrin. Edhe pati kështu një kritik në një gjë që se gjete këtë dhe zgjedhën tjetrin. Nuk pati kritik edhe për një gjë tjetër, sepse ata shumica që vinin këtu ishin nga vendet marksiste-leniniste, ishin pra me biografi të mirë, ata që dilin aty. Dhe e dyta, ata thoshin edhe fjalë të politikës së ditës, të cilët ishin të nënvizuara dhe të admirueshme nga politika e ditës. Pjesa e politikës i thamë. Kam një pyetje të fundit për këtë pjesë. Në çfarë vendi e ndajnë Shalqinin ashtu, më buri dheu, që pastaj thotë mirë që nuk u nda në 3 anë. Ku është ky vend? Atë duhet pyetur Viktor Gjika, pastaj në sheshin e xhirimit. A pse Viktor e dinte e ka futur ai si element? Atë Shalqin e ka futur ai. Nuk e ke shkruar ti. Jo. Po ishte shumë interesant. Unë kam futur dialogun. Ana tonë thë... Mirë. Zodi Hoxha. Kontributi jytë ka qënë, e thamë, i ashtë zakonqë. A ka ngelur një gjë peng apo pishman, apo një gjë e paralizuar që mbase do realizohet pak më vonë në mëndjen dhe në gjithë këtë entitetin artistik të Bashkim Hoxhës? Shumë gjëra. Qa është një gjë që do shojmë shpejt? Që po del nga penda jote? Pa pas disa ditësh kam një roman të ri që do të promovoj. Ka dalë para dy ditësh ka dalë. A, është freskët fare? Po, dhe ditën e... Pas 5 ditësh kam promovimin e parë në Durrës të ati romani. Atëre, shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohën që në dedikove. Faleminderit shumë që erdhe në studio. Dhe do të desha një duart rëgjitje për Viktor Gjikën. Për Viktor Gjikën në fillim, në fund, në mes programit, gjithmonë do të bëjmë duart rëgjitjen, sepse jemi ne njerëz me shumë fat që arrime edhe sot të shohim punët e të tillë kolozve të kinemas. Ishte me ne Bashkim Hoxha, tani do të shkojmë në një hapësirë të shkurtë reklame, do të kthehemi pas pak me një tjetër të ftuar në studio. Do stim kompozuar nga Aleksandër Peçi. Një tjetër perl, po tani duhet të ndalim pak të një nga komponentët, nga instrumentistët e orkestrës tonë, të Bardhyli ynë për sot që është Jona. Me broma. Shumë ftohtë i re asaj, shumë që ke, ftohtë. Po, jam pak të domfani për... Je plevitosur ti. Jam plevitosur. Në fakt, më mora vesh për filmin, gjëja parë që thash, po unë jam Bardhyli këtu, thash. Këtu jam unë Bardhyli, më merdi. Është momenti ta zbulojmë Jonan, unë prandaj kam marrë në orkestër, është një plan që kam bërë bashkë me vajza, vetëm për punë, tani mbaruam punë bashkë, mund t'ju falenderoj. Dgjoj, e mban atë me vesh, atë vetëm atë pjesë solo, që ke parë të filmit. Po, ta këndoj, si që... Jo ta këndosh se s'ke zë, po me vesh. Okej, është pra... Thank you.
si pot! Deri mami që me shumë dashamirësi bisedoi me mua, më tregoi për pjesën, më tregoi që është përgatitur me Gzim Larën. Do të kujtë për Gzim Larën. Gato kitë të Gzim Larën, për profesorin. Me profesor Gzim Larën që ka përgatitur. Më jep një notë për Arberi Mamin, nga 1-shi në 1002. Sa mirë ka performuar. Arberi Mami e ka bërë shumë mirë atë. E ka bërë shumë mirë. Domethënë unë ta jap violoncelin ty tani, nuk e besoj se bën asgjë. Ulla. Fare. Kategorikisht jo. Vetëm domethënë ai ka gjetur gishtat me një vibrato të ngadalë që ka bërë shumë përshtypje, por vetëm është një fraksion sekonde audio më vonë se video, dhe ajo gjë më ai është super fikst. Mirë, pastaj është çështë teknologjisë, po. Po, po. Okej. Okay. Pra 1000 do japim Arberi Mami, faleminderit Arberi Mami. Faleminderit Jona, faleminderit orkestrës. Një nga aktorët e spikatur të filmit të në çdo stin, e ceku pak edhe Zoti Hoxha, është një plank prishës i bardhylit të ndjeshëm që hynë në mënyrë prepotente në skenë, edhe desh bën gjëmën, po gjëmën pastaj në fund nuk e bën dot. Dhe ai në këtë film është një aktor që ka luetur edhe filma, te ky filmi. Është me ne, në Kur Xhiroj një film për në çdo stin, Ardian Cerga! Një mbrëma! Në mbrëma ju dhe mirë se u gjera. Sa knajsi, sa knajsi. Kur mbushët studiove njerëz që kanë shkuar skenarin, që ka luetur, pastaj kemi edhe një të ftuar tjetër që nuk do jetë në studio, po ka bërë një pjesë shumë të rëndësishme prap të filmit, po do ju them në vazhdimsi, do ju them në vazhdimsi. Di që në periudhën e xhirimit të këtij filmi, në një nga skenat e shumta, në vendin që do shohim tani, keni pasur një problem të vogël. Logjistik të themi. Po shohim skenën edhe kthehemi. Më tregoj çka të skemim. Do thoni u ardhit në Apolloni, një nga vendet tona më të rëndësishme historike, çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur do të thërgja në Apolloni? Atëherë. Me çdi un nuk ka film të kinostudios të asaj periudhe, mos ketë pasur gjithmonë incidente të natyrave të ndryshme gjatë xhirimeve. Fakti i Apollonis ishte që duhet të shkonim herët në mëngjes, të kapnim lindjen e diellit, dhe do të xhiroj skena ku Leka reciton bardhyli i dashuruar me Zanën, Zana që përqendruar te Leka, intriga. Qartë. Dhe nisemi nga Fieri. Nisemi nga Fieri, rruga që lidh Fierin me Apollonin është një rrugë, ka qenë një rrugë drejtë, e ngushtë, shumë e ngushtë. Edhe një çike e ngritur. Po, sigurisht në dy krahat janë dy kanale vaditës, kanë qenë të paktën dy kanale vaditës. Përballë nesh vinin fëmijët e fshatit i shkonin për shkollë. Ne në autobus të gjithë dhe kuptohet autobusi ishte edhe me rimorkjo. Sepse kishit me vete... Në rimorkjo mbaheshin komplet kostumet, arka e grimit, të gjitha materialet që duheshin për xhirimit. Ndërkohë, autobusi ishte gjithë kasti, gjithë aktorë. Po, po, po. Me figurantë, me staf, me aktor, me teknik, me të gjithë. Në një moment saktuar, të gjithë ne kthehemi në spektator brenda në autobus, se shikojmë një rimorkjo që parakalon autobusin ton. Rimorkën tuaj, që po parakalon të ju. Çuditërat. Dhe në një moment caktuar, problemi nuk është më se parakaloi rimorkjo, se parakaloi punë e madhe, do bëri rrugën e vet. Do bjeri, po. Problemi është që përballë vinin kalamajt e vegjël. Ata shkonin për në shkollë, po mes rrugës. Te e vetme rrugë që ishte aty dhe s'kishin ku të hidhesh. Pa e fjalë. Dhe ata që hidheshin gjithë në kanal njëri në ekran, njëri në kanal si rrosa. Si përfundim rimorkjo përfundon në ujë. Detyrohen ngrihen gjithë materialet në rimorkjo. Të gjitha materialet në rimorkjo brenda, kuptohet. Futen teknikët, nxjerrin edhe ngërçi të gjithë kësaj e këtij episodi. Nuk është thjesht fakti që u rrëzua rimorkjo, nuk është fakti që parakaloi rimorkjo apo fëmijët e vegjël. Ishte fakti tjetër që protagonistes filmit të anisës një javë më parë kishte ndodhur i fatkeqësi në familje, kishte humbur teatrin. Au. Dhe edhe kishte ardhur në xhirime. Po, pa diskutim. Okej. Okay. Dhe teknikë tani, këta që ndodheshin në autobus, futen kanal normalisht, nxjerrin kostumet dhe në fund fare nxjerrin arkën e grimit. Mirë po, kur e nxjerrin arkën e grimit, e nxjerrin sikur ishin duke nxjerr një
Kërkoj një proces funeral, bravo. Dhe kuptohet situata që u krijua me protagonistën, me Anisën, se që sapo kishte humbur tan. Sapo kishte përcjell të jatin. Dhe u tensionua e gjithë situata, do më thënë një episod, mbas një episodi, e diku nga dreka si kur umbloth e gjithë gjendja, si kur si, si, imaginoj shokun emotiv që mund kishte, emocional që mund kishte Zoja Markarian në, në ato moment, si, si e mblodhët? E mblodhëm, tani edhe ajo vetë është vajzë shumë e fort, ishte shumë e fort dhe shumë e fort, po impakti parë që shumë i vështirë, nuk e di, Viktori kërkoi në disa mënyra ta qetësonte, dhe në një moment saktuar më thotë, dëgjoj, më thotë, thuaj dy fjalë, thuaj çfarë të duash, vetëm të lutem përpiqu të qetësohet. Po. Unë shkoj dhe unë isha mos harro se unë isha 20 vjeçar, nuk isha. Mes, ishi të gjithë të vegjël. Edhe i them, a e di Anisa, i thash që ty të shko kanë lotët shumë? Këtë i the Anisës që të mërë dhe? Kuptohet që... E mori vetën? Sigurisht që jo direkt, po edhe e kuptoj, do me thënë që nuk duhet të rinë të mëna atë pozitë. Dhe u gjiruaj o skenë që është gjiruar, po që për spektatorin nuk e di se çfarë ka ndodhur një orë për para asaj skene që shef në film. E ne prandaj e bëjmë këtë program, i dashur Zotit Cerga, që spektatori dhe rejnë në shtëpi, ta kuptoj se çfarë ka ndodhur një orë për para asaj skene që patë në film, ku bë kjo gjë që sa po tha Ardian Cerga. E kuptuat apo jo? Dorë të kite, falim dhe. E hedh pak ujë tek mulliri yt, se më tregove për këtë kinostudion që gjithmonë ka pasur incidente. Në tjetër periudhë që ju xhironit në çdo stin, Ermina Gjata, që ishte pjesë e kastit, punonte edhe në Tropoj. Xhironte filmin Nusja. Se i rol të filmin Nusja. Dhe Zoja Gjata ma tregoi vet, në këtë periudhë bënte para mbrapa nga Tropoja në sheshet e xhirimit ku ishte në çdo stin, 15 orë në ditë rrugë me makinë dhe një natë vjen me BÇ, se ato ishin në atë kohë. Në orën 3 të mëngjesit afër Rubikut i lë makina, prishet, bobinat, një gjë të tillë. Dhe fatmirësisht ta kishim me vete edhe një oficer, se aso kohë një makinë ishte dhe merrnin çat njerëz çat mundeshin që të lehtësonin transportin, i cili i ndihmoi tek një nga këto uzinat që gjetën në zonë, ndërmarrje që gjetën në zonë për të rregulluar makina, se në fillim ai që ishte mekanik roje, kishte zonë gjumi, kishte shoferit mlerë atë po flet. Po pastaj vajti oficeri dhe le të themi që e bindi me forcën e ligjit. Le të themi këtë. Faleminderit. Kisha për qef për ta treguar këtë se mala porosi Zoja Gjata. Në filmin gjithatë ka pasur skena konfliktuale. Në çdo stin. Ndërmjet personazhe. Ndërmjet personazhe, kuptohet. Një nga skenat konfliktuale sfiduese, të themi, për realizim, të paktën si e shohim ne spektatorët nga jashtë, ishte edhe kjo që do ndjekim tani. Unë e bëra punën time. Pekte e tutje nuk dua më fjalë. Dialog i gjatë në detë. I gjatë. Një dialog në detë. Tani, sa dubla bëtë për këtë, të kujtohet? Ja. Yeah. Ishte ajo lotshme? Që më kujtohet, jo, ajo që më kujtohet është që aty ku ne notonin kishte pak ujë. Sepse kamera do të hynte në ujë, s'kisha atëre teknika ishte ajo që ishte. Qartë. Dhe këtë mbaj mendje kishim bërë podium, xhiroi në Curila. Kishim bërë podium, domethënë dhe hynin, kishin hyrë diçka në det, le të themi, ku ishte vendosur kamera. Nuk kishte thellësi dhe problemi më i madh ishte që zona aty ka qenë mbushur e gjitha me irigj deti. Domethënë sa u çat aty? Jo, ju ishit një sekond. Sa cekët ishte u? Ishit në gjunju dhe bënit sikur notonit? Jo, ne notonim realisht. Po notonit realisht. Po aty kishte 1 metër ujë. Qartë. Që mos kishte edhe rrezikje mbytyje. Që jo më çë rrezikje mbytyje ishte problemi teknik, problemi që i kamerës. Problemi që për ne pastaj, për ne të dy, si për Benin dhe për mua, se nuk rinim dot në këmbë dhe po donin ndalonin, nuk ngrihim dot në këmbë se do shkelim. Se ishin i rriqet. Edhe duhet rrinit në gjysmë lartësie. Po, bravo. Dhe se sa dubla nuk jam, se dubla jam bërë nuk e ditë, të gënjej, po pak i do jam bërë, relativisht pak. Mirë, dy aktorë si ju dhe si Zodi Mami, pse do kene nevojë për shumë dubla fundja, pastaj edhe kamera vendosur aty. Zgjithë të hallë shpejt e shpejt, apo jo? Apo jo, apo jo, faleminderit.
Për para kësaj skene, megjithatë, ka një gjenezë kjo nisja e marrëdhënies me Zanën, me Anisa Markarjane. Që në fillim që vendoset Basti, kur dëgjohet përshëndetja në radio, në Mosgaboj, edhe pastaj deri te shtyllimi. Nëse nuk kujto, nuk e kujtohet, ju kujtojmë ne tani me këtë material. Diqen këtë material me Zanën. Ju artistët i keni komplimentat pa doga. Nuk është se nuk të kam parë ndonjëherë, zoti Cerga, të luash role partizanësh. Normal. Ose ballistësh. Normal. Gjithmonë ke pasur një lloj tipologjie në karakterin që luaje. Në përfërsi. Pse ndodhte kjo? E zgjidhje e kërkoje apo të kërkonin në këtë formë? Jo. Atëherë. E para punës njëherë nuk kishte, ti s'kishe komoditetin apo nuk kishe le të themi ato nivele që mund të kishe ti pretendime në raport me rolin. Kështu që pa diskutim ishe regjisor që të kërkonte. Po gjithsesi regjisorët niseshin nga e vërtet e kohës, niseshin nga një realitet. Don karakteristikat e mia psikofizike, çfarë më kishte dhuruar natyra, elementet fizike ku ta diun me radhë. Të parafronin me imazhin që kishin regjisorët në kokë për disa personazhe. Përveç kësaj, që ishte, kjo është baza e të gjithës, edhe unë vetë, tendenca ime, mënyra ime të sjellurit, të jetuarit, filozofia ime, gjitha me radhë, asaj moshe, i shkonin shumë për shtatë pikërisht këtyre zgjedhjeve. Dhe ajo e vetmja gjë që unë kam bërë, që kisha mundësi të bëja, ishte që kur kam pasur propozime për personazhe të tjerë, të karakterit në thonjë za heronjë, të kohës. Qartë, po që nuk ishin lidhje me ty, të themi bravo, si... Nuk ishin lidhje me thelbin tim, atyre jo am shmangur. Po si e bëjë që ti shmangesh? Si... Po, i refuzoje me... Jo, okay, refuzim, por refuzim gjithmonë me delikates. Brënda një loj kërkesë ndjes, sepse mund të merte një ngjyrim, si që edhe e mori ngjyrimin më mbrapa, për të cilin pastaj më krijuan ato që më krijuan, historira që nuk është vendi dhe momenti për t'i treguar. Po do kemi edhe vende dhe momente të tjera. Me siguri. Mos u mërzit. Duket që keni një kimi me zonjën Markarjan. Dhe unë di që mbani ende marrëdhënie, domethënë keni ende kontakt njëri me tjetrin. Dhe nëse doni ta dini ju në shtëpi përpara se ne të hynim në studio për të transmetuar këtë program, gjeni kush e mori në telefon zotin Cerga. Pikërisht. Po, faleminderit. Dhe unë prap di që ka një plan. Po. Do ma tregosh këtë planin? Jo, gjithmonë thashë themet janë të gabuara. Ka ndonjëherë që se ka një të vërtetë. Cili është ky plani? Hapni veshën. Plani është me shumë mundësi. Po këtë po e them për skaramancë. Me shumë mundësi në nëntorin që vjen, domun për një vit. Ne rifillojmë xhirimet e stinës së dytë, që nuk është asgjë më tepër se sa në çdo stinë, personazhet e në çdo stinë të sjellura sot. Do bëni prapë në çdo stinë. Po do jetë prit. Do jetë si bën Hollywoodi këto, ribërë këto remake që quajnë? Jo, nuk është remake. Apo është stop, zhvillimi i filmit? Le ta quajmë zhvillim, është një mis të ndërmjet asaj çfarë ka qenë dhe kësaj çfarë është. Domethënë, për të qenë më konkret. Në qoftë se Leka, për shembull, supozojmë, në atë film ishte ai aktori studenti për aktor që kishte luajtur filma dhe do të vazhdonte si aktor, sot për shembull nuk është më aktor, po është ku e diun ndërtues. Pra zhvilluar jeta, të themi. Jeta ka hecur, por personazhet ngelen, le të themi, personazhet bazë ngelen ata që kanë qenë. Por me atë çfarë jeta i ka sjellë. Pra, në çdo stin 2. Po katër filma mund të bëni kështu, pranverën, verën, vjeshtën dhe dimrin. Nuk është në çdo stin 2 sepse ka gjë që s'dua ta them. Sepse filmi mbaron me një surprizë. E tash duhet ma thuash këtë surprizë, duhet ta di vëllai, po ja, ma thuaj. Jo, pse pastaj nuk vlen filmi. Kush e ka? Mirë, dakor, okay, mos e thuaj. Kush e ka shkruar skenarin? Skenari është skenari i shkruar nga Anisa,
në konsulens, gjithmonë duke marrë aprovimin e bashkimit, të bashkim Hoxhës, kryesisht është shkruar nga anista, pastaj tek tuk ndonjë sugjerim është dhënë edhe nga ne, nga unë. Po, kryesisht. Baza është nga Zoja Zakaria. Baza është nga anista. Po dhe kjo ka një nismë, sepse dikur, atëre pse po bëhet ky, pse po bëhet stina e dytë, pse po bëhet përsëri. Dikur në 90 ndoshta 94, 95, në vitet e fundit, le të themi, përpara se Viktori të ikte, të largohej, në një bisedë Viktori i shprehur dhe ka thënë, në rast se mua sot do të më krijojë mundësia të xhiroja, të rixhiroja në çdo stin, Bardhyli dhe Zana nuk do të bashkoheshin. A, nuk do, po kush prit, prit, me kë, pritani, me kë do bashkohet Zana? Vetëm me Lekën. A, dhe në një lloj kuptimi, ky skenar dhe ky film i dedikohet pikërisht Viktorit. Sepse kjo ka qenë edhe kërkesa e fundit që ka bërë ai për këtë film. Tashi më lejo mua. Më sa e merituar. Kam një pyetje që lidhet prapë pak me këtë marrëdhënien e Lekës me Zanën. Partneret e tua personale të kohës, a bëheshin xheloze kur shikonin për shumë që ti po dashuroheshe me Anisa Markarianin dhe filmin që luan të rolën Zanës? A kishte një reagim, një këshu, një mërzitje, një ngritje vetulle? Një... Nuk ditë të them, sepse zakonisht këto shoqë zate mia ishin, për të mos me thëmë, bashkëmoshatare. Nuk është se shikonin ndonjë konkurencë të hapur. Sa bukur e bëre komplimenti vetes të arrimë, pëlqeu shumë. Ah, bravo. Më cike Viktor Gjikën. Unë di që ka ndodhur një gjë në këtë skenën që do shihni tani. Që e pat një çik, po do e shihni prapë. Me siguri po tagji po interesohet për kthimin e dramës në 7 gjuhë botës. Njëri i rrept, zoti Gjika, pasionant, që do një korektes të madhe nga aktorët edhe me batuta. Pra në skenarin që shkruar, duhet respektuar ashtu si që ishte aprovuar nga i vetë në rrath parë. Apo jo? Që ndodhi të kjo skena? Se e di që keni pasur një qikë shto. Shiko, Viktori ishte... E pare kam pas fatin e madh punoj me Viktorin. Kemi fatin e madh ne sot që të shojmë filma dhe Zoti Gjika, imagino fatin tuaj pasaj që kemi punuar me të. Po, Viktori ishte bënte diferencën në aspektin e energjisë që kishte nga regjizorë dhe tjerë, që në shesh gjirimit ishte vulkan, ishte, do më thënë, nuk mbaj. Dhe nuk lejon dhe ti hikte asgjë nga kontroli, do më thënë, do ndishte të gjitha deri ke detaj më i vogël, do vendet që konde dhe gozhen që që ngurur, pse që ngurur drejt, apo pse që ngurur shtrëmbër. Për më tepër, me tekstin e shkruar nga i vetë. Se skenari është... Bashkim Hoxha, Viktor Gjika, po. Dhe te ky episod që ti po kujton, problemi ishte që unë ngrijem dhe them tekstin, e dinim se ishte kërkesë e parë që ne ishte bërë që ditë me parë xhirimeve, që duhet thosha tekstin, si që ishte shkruajtur. Edhe unë thash tekstin si që ishte shkruajtur, por i futa i prapashtes tekstit nga xhepi. Që ti e ndjeve si aktor që qëndronë që në atë moment. Pikërish pra, sepse merin mjërë, jo, po merin mjërë natyrshme dhe ndoli dhe thash. Ky që quhet improvizim. Qartë. Dëgjohet një ulurim, po ulurim që ishte një sallë me 300 njerëz brenda. Po, Mensa. Mensa, ish Mensa e qytetit studentit. Një stop i frikshëm. Dëgjohet një kan uji që përplaset në tokë që thyhet. Dhe më drejtohet mua dhe më futi të sharë të bukur. Të sharë shqip. Nervi artistit.
të shar shqip, kuptohet. Tani kuptohet, un djali ri, ndodheshan mes 300 studentëve bashkëmoshëve, bashkëmoshatarëve të mi. Do të pranojë. Edhe bëj edhe un, them edhe un diçka, bë heq. Atë gjaka vendon që kishe, mbaj mëzit tani e për plasë edhe hikin, nisi hikin. Kam përshtypjen, ajo diçka ja, nuk ka qenë ndonjë gjë tipit faleminderit zoti regjisori, un po ju lë. Ka qenë një gjë. Faleminderit ish ma tha regjisori. E, okay, po. Gjë faleminderit. Edhe largohem. Erdhëm nga mbrapa të gjithë ta djem, kuptohet. Mirpo, Viktori kishte këtë që pa ajo natyrë impulsive që ishte që shpërthente që të merrte shpirtin, po ai shpejt i binin nerva dhe po ai shpejt kuptonte, bënte ato gjykimin e saktë që se kishte nevojë vetëm që ta shfrynte atë moment edhe pastaj. Dhe direkt vjen më kap. E vërtetë është i Viktorit ka dashur shumë. Realisht. Ti s'ke bërë kino provë për këtë rol? Jo. S'kam bërë unë për asnjë rol. Nga të rallët? Unë për asnjë rol që kam në kineman nuk kam bërë kino provë. Nuk e di çfarë ka ndodhur, çfarë ndodhi regjisorëve. Po ndoshta nga që njëri më mori pa kino prov, tjetri pa filmin, edhe vazhdoi zinxhir pastaj dhe nuk kishte nevojë. Po. Dhe realisht me Viktorin kam pasur një marrëdhënie shumë të bukur si regjisor. Patjetër. Zoti Cerga. Unë të falenderoj shumë për kohën. Dhe për përpjekjen, se tashin në këto ditë dhe fundit të vitit njerëzit kanë dhe impenjime të tjera, po ishte shumë e rëndësishme edhe për ne, për mua personalisht, për publiku në shtëpi që të ti ketë këto informacionet, të di se çfarë ka ndodhur në prapaskena dhe filmave, gjaj shumë duam, edhe që vazhdoj ndiqen pa fundësisht. Për para se të falenderoj për cilë zotin Cerga, duhet të them që me njerë pas pak, kemi një blok reklamash, në bas reklamave, takoj një tjetër personazh, bisedoj me një tjetër personazh shumë të rëndësishëm të filmit, që nuk ka dalë në ekran, që nuk e ka shkruar filmin, por që e ka montuar. Do të bisedoj me regjisoren e montazhit, me Neriman Resuli Furxhiu, e cila më ka dedikuar kohë për të folur për prapaskenat e në çdo stin, dhe për mënyrën se si është montuar, dhe më ka përmendur dhe një gjë shumë interesante për një personazh kryesor, nuk po them se kush Anisa Markarian, nuk po them, nuk po e tregoj. Kjo do jetë pas reklamave, faleminderit zoti Cerga. Kthehemi pas pak. Mbas hapësirës reklamave, jam me, dhe është kënaqësi shumë e madhe që jam me zonjën Neriman Resuli Furxhi, regjisoren e montazhit të Në çdo stin. Faleminderit që gjete kohën, zonja Neriman. Shumë kënaqësi që je në Kur xhiroj një film dhe shumë kënaqësi që do flasim për Në çdo stin. Një film shumë i veçantë. Dhe unë ju falenderoj për ftesën që më bët. Ne e kemi marrë këtë mision që do pyesim këdo që të mundet tani për të gjithë prapaskenat e filmit dhe kush më mirë se regjizore e montazhit mund të flasi për ca procese teknike që janë pikërisht prapaskenat. Duhet të nisë me pyetjen generale të eksperiencës të montazh, eksperienca me Viktor Gjikën për të montuar Në çdo stin. Çka ka një gjë që të ka mbetur në mendje? Ky film mua më çoi 40 e ca vjetë mrapa, kur isha relativisht në një moshë të re. Dhe u caktova të punonja me një regjizor, me shumë vlerën, nga regjizorët më të mirë që kishte kino studio. Dhe sigurisht ishte edhe impenjim, edhe një farë prokupimi edhe knejtësi njëkosisht për të punuar me Viktorin. Periudha që do fillon të filmi Në çdo stin, Viktori erdhi vetë, më propozoi, Neriman, do punojmë prapë bashkë. Kjo ishte një kënaqësi shumë e madhe për mua dhe shumë impenjim. Viktori ishte një regjizor që kur fillon të filmin, ai për të shueshin të gjitha dritat dhe aty përqëndrohej. Shumë energjik, shumë korekt. E dashuron të e filmin si ajo nëna fëmin, edhe nga një herë bile mua më duke sikur nuk do kishte besim se do t'i dukeshe sikur do të prishnin punë.
Por ai, kishte qarta gjërat edhe, kështu që për mua që edhe një eksperiencë. Ka pasur ndonjë skenë që ti si regjisor montazhi, ju si regjisor montazhi i keni thënë Viktorit, shikoj, kjo duhet hequr se është tepër. Duhet ta lidhim me diçka tjetër, duhet ta montojmë me diçka tjetër. Ka patur momente që kur vinte materiali nga xhirimi, përpunoi në laborator dhe e merrnim ne që përpunonim dublat për t'i parë dhe për t'i zgjedhur. Ka patur momente që tjetër përshtypje kishte nga shesh xhirimi për lojën e aktorit dhe tjetër gjë mund t'i dilte dhe për në një moment stepeshe dhe diskutonte dhe ka arritur dhe ka rigjiruar plane, skenat vogla kështu. Sepse aty dhe aktoria kryesore ishte Anisa Markajan, që ishte shumë e talentuar. Një vajzë shumë e zgjuar dhe shumë kërkuese. Ajo edhe Paleni Viktorit vinte dhe kërkonte të lutem, ta shikoj atë filan plan, se kam përshtypjen që nuk kam arrit atë që desh. Vinte në montazh. Vinte, po, kur vinte në Tiranë nga xhirimi, vinte dhe thoshte të lutem Neriman. Ti shikoj një qik ato dublat e këti episodi, se kam përshtypjen që nuk kam arritur atë që desha. Bilaj sa arriti njerë Viktorin, më tha, ma Neriman, të lutem, mundot mos ja të regosh, sepse ajo gjithmonë e pak naqë, gjithmonë kërkon më të mirën, mua më intereson kjo gjë, po është shumë mirë, është shumë mirë. Nuk ka nevoj për të përmirësuar, për të përmirësuar. Se është aty ku duhet. Pastaj ky film kishte të mirë, ishte film me ekran të gjerë, me ngjyra me ekran të gjerë dhe me dy personazhet kryesor, Viktori, në parantezë se Viktori ishte edhe operator shumë i mirë. Sigurisht. Sigurisht dhe Plum Kalfa një mjeshtër dhe me këto dy personazhe punuar me plane bust. Dhe Anisës i shkonte kjo gjë sepse asaj i fliste syri, i fliste gjithë portreti. Ishte vajzë shumë e talentuar. Dhe... Kështu që, aman, thoshte Viktori, të lutem. Mos e lërë më që të vi. Mos i trego, thoshte sa jo. Ishte shumë kërkuese. Po pati rasti që zonja Markajan donte të kthente një skenë, ta rigjironte, mbasi e patë ju? Po jo, po ta linje ndoshta se ajo do kërkonte të rigjironte të gjitha për së dyti, që ta rinte majën. Po në fakt filmi ishte shumë i këndshëm, doli një film shumë i mirë, për atë kohë shënoi një hap para, se jemi në vitet 80, shënoi çik një hap para. Kishte poezi, kishte lirik, ishte film me tri. Por... Nuk e kishte shumë të theksuar partin të themi. Por nga skema, tre këndshi revolucionar, nuk shpëton të dot, sepse ishte partia dhe ideologia në plan të parë. Se pastaj nuk shfaqej fare. Por ama ishte një film, jo si filmat më për para që kishim bërë dhe me të ri, po që ishim suar të shikonim Omero Bazbori, me çiftën me pushkën në krah, po? Pushkën në krah, ose me kominoshe, ose në punë, në trase, në aksion. Këtu ishim më të sfumuara, ishim fut pak episode, sa për të thënë që ja ku është skema. E kishim minierën, po kishim më shumë Akademinë e Arteve, kishim më shumë po, volejbolin, kishim më shumë... Ishte violinçeli, që shëtitjet. Ishte lejt motivi filmit, një instrument me një timër të ngrohtë që... Do me thënë ishin gjithë komponentët. Në tre filmat e tu më të mirë që ju keni punuar si regjisore montazhi, çfarë vendizën në çdo stil? Ka disa që mund të veçoj, por nuk dua të gaboj. Kështu që për sa i përket vitet deri në vitet 90, është ndër filmat më të mirë. Le të themi që është ndër më të mirë. Ndër filmat. A një episod që mban mend zonja Neriman nga dublimi. Po. Se aso kohë, sidomos skenat jashtë, pastaj edhe ato që xhiroheshin brenda, dublohesh. Për çështje teknologjie mbi gjithë. Jo, o skenat që xhiroheshin në dekor, zakonisht nuk dublohëshin, sepse në kino studio kishte atelier të mëdhej që ishin ndërtuar, sofistikuar, që zhurmat mos të nuk të hynin. Dhe po thuaj nuk dublohëshin. Dublohëshin skenat e dekore, vetëm kur kishte regjizori në montazh shikonte
që kishte probleme interpretimi aktorit. Dhe kishte nevoj për... Dhe kishte nevoj ta qonte më për para. Ose vet aktori që luante në film, me besimin që ky do t'i shtoj me dublim, ose kur për arsye artistike, më tepër. Interpretative, themi. Interpretative. Regjizori vendoste e dublonte me një aktor që mund t'ja riste rolit vlerën më tepër nga anë artistike. A ishte e vështirë që të dublonit? E vështirë ishte sepse dubloj me ato mënyra si atëherë, në për studiot e mdhaja të zërit, ku filmi projektohej në ekran, aktori kishte mikrofonin para, dhe duhet shikonte edhe lëvizjen e... E gojës, po të buzët. Gojës, edhe ti interpretonte, po... Kjo kishte vështirësi, sepse ta shiku ta kishe mëndjen ke goja, apo ke interpretimi. Por, teknikisht, zgjidhnim variantin të rregullohesh te goja me zërin sinkrona në montazh dhe mos të sakrifikonim interpretimin e aktorit. Cili ka qenë momenti kur ju shtruat filmin për ta montuar, pra kur shtruat në çdo stim për ta montuar, cili ka qenë momenti që ka bërë shumë përshtypje, si sken, që ju ka mbetur në mendje? Ai film, sidomos skena, sigurisht skenat me Rinin, vërtet të kënaqnin, sepse ata të gjithë krijuan atë portretin e tyre. Për shumë mua më ngelin mend Votaqi, që luan të një aktor i Sarandës, Karafishene. Kishte nuanca, përse i përket rolit ti. Ardian Cerga, po ashtu, të thash, Bardhylin dhe Zanën... Tasha, nuk e diskutoj. Po flasë për to. Spiro Duni ishte një... ishte djalë shumë i talentuar dhe shumë i natyrshëm në çdo batutë, në çdo veprim. Ato vajzat e reja, është një vajzë që ishte gjimnaziste, nuk ishte aktore. Ajo në një dy role episodike, Ema, quhej me Qyka. Ajo një dy tre plane ka, po bën sa lëvizje kështu që të ngelen në mend. Dhe i shikonim edhe, montonim edhe, thonim, po çtyo, po si shkurtosh, këto ja kanë bukurinë e tyre dhe këto. Se shisa mirë janë, po. Pastaj, dialogu ishte shumë i goditur në gojën e këtyre trive. Po të kujtosh atë episodin e zborit në fillim. Po. Ai ka hidhe prit batuta tamam të ri, po të ri të qiltër, jo edhe të ri kështu të ngurcuar. Zoja Nerimar Rësuri Furxhi, përpara se ty lë, dua të më premtoni që në një moment një ditë do më vini në studio pastaj për të folur për një tjetër film ku ju keni punuar në montazh. Këtë doni ju, do e lënë dorën tuaj. Të shpresojmë që vitet, kohë që do të vinë, nuk do të na të cënojnë në shëndet. O, sigurisht jo, sigurisht jo. Faleminderit se do të jemi në gjendje për të ardhur, unë do të vi me kënaqësi. Faleminderit shumë, faleminderit për kohën që gjetët sot, edhe faleminderit juve. Ju uroj një fund viti shumë të këndshëm. Faleminderit juve, më kthyet thash në shumë vite. Brapa, dhe kjo më dha shumë emocion. Është kresia jonë.